الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. E falenderojmë të madhin Zot me falenderimet më të sinqerta siç meriton i madhi Zot falenderohet. O Zot, yn ty të lutemi na fal edhe na mëshiro ti e më i madhi falës. O Zot, ty të lutemi ja Allah, na udhëzon rrugën e drejtë në dorën tënde, është udhëzimi prej teje, presim udhëzimin dhe orientimin. O Zot, ty të lutemi o Allah, na fal ne nga mirësitë e panumërta dhe të pafundme tua, ti e dhuruesi i mirësive dhe i begative. Eshhedu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Zoti i faljes, është Zoti i mëshirës, është vetëm Zoti i krijimit, është Zoti i vetëm Allahu xhelle xhelaluhu. Nuk ka Zot tjetër përveç ti që me drejt meritoj adhurimin, i vetëm në krijimin e ti, i vetëm në emrat dhe cilësit e ti, i vetëm në atributet e ti, dhe i vetëm edhe në adhurimin e ti. Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu, sikur se dëshmojmë me gjithë shpirt edhe me gjithë zemër, se i dashur i zemrave tona Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahu xhelle xhelalu, e dërgoi Zoti mëshirë për mbar njerëzin. O Zoti, ju dërgoi atij salavatet edhe selamet tona si më i miri njeri, si më i miri profet, ati familjes ti, shokve ti. O Zot, fali, më shiroj, orientoj dhe ruaj dhe kujdesut për dëgjithat atë cilët ndjekin rrugën e tyre derin ditën e fundit. Amin. Allahu Gjelle Gjelalu në Kur'anin famlart në të regoj në për botën tjetër. Në të regoj në për botën tjetër madje në këtë fetë madhe dhe të bukur besimin në botën tjetër e bëri shtyll dhe e bëri bazë të besimit. E ai i cili kushdo qoftë që thotë Zoti i vetëm është Allahu xhelle xhelaluhu, Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe dërguar i Allahut, Kurani është fjala e Allahut, beson pra gjithçka tjetër dhe thot nuk ka botë tjetër dhe nuk do të ketë ringjallje, ky nuk është musliman. Ky nuk quhet musliman pra sepse është baza dhe shtyllë e besimit, besimin botën tjetër. Sot ne nuk do të ndalemi tek faktet dhe argumentet e besimit ose botës, ekzistencës botës tjetër, por se sot neve jemi në diçka tjetër, në një aspekt tjetër të kësaj teme. Dhe Allahu xhelle xhelaluhu na tha ne se kjo botë në cilën jetojmë ne është bota e sprovës, është bota e punës, është bota e veprës. Në këtë jetë neve kemi mundësi shumë të mëdha. Në këtë jetë ne kemi mundësi që të mbjellim përjetësinë tonë pra në botën tjetër, sa atë që do të punosh këtu, atë do të gjesh edhe tek Allahu xhelle xhelaluhu. Prandaj, për ata të cilët mashtrohen, për ata të cilët janë të hutuar, për ata të cilët kur nuk e përkujtojnë këtë fakt të madh dhe këtë shtyllë besimit që është besimi në botën tjetër, Allahu xhelle xhelaluhu i drejtohet drejt për drejtë dhe i thotë: "Fela taghurrannakumul hayatud dunya." Mos ju mashtroj juve jeta e kësaj bote, mos mendoni se do të jeni të përjetshëm këtë jetë pra. Mos mendoni se është vetëm kjo vdes njeriu dhe pastaj s'ka më asgjë tjetër, mbyllet cikli. Absolutisht wala yaghurrannakum billahil gharur. Dhe mos ju mashtroj juve shejtani ndaj Allahu xhelle xhelaluhu. Ndërsa në një sure tjetër thot Allahu xhelle xhelaluhu:
Në fjalën e dikujt për njerëzve të mirë, ja kaumi, innama hadhihi l-hajatu dunja meta, wa inna l-akhirata hiya darul qarar. O populli im, o njerëzit e mi, me të vërtetë kjo jetë është vetëm momentale, është vetëm një periudhë kohore, është vetëm një afat, është afatizim. E në të vërtetë banesa, stabiliteti i përjetësisë do të jetë kur shkojmë tek Allahu xhelle xhelalu, kur kalojmë për botën tjetër. Madje i madhi Zot na tregoi se njerëzit e mëdhenj, profetët e Allahut dhe njerëzit e devotshëm, pra njerëzit të cilët i deshti Allahu xhelle xhelalu fort, jetuan për ahiretin dhe jo për këtë dynja, dhe me bindjen dhe me sigurinë e fortë që patën në botën tjetër, në ditën që do të takojnë Allahun xhelle xhelalu, Zoti i ngriti në këtë jetë dhe i dha gradët më të larta edhe në jetën tjetër. Këtë jetë e zbukuruan me vepra të mira dhe me vepra të dobishme në shërbim të përjetësisë, e Allahu xhelle xhelalu ja fali të dy jetët, edhe jetën e kësaj bote dhe jetën e botës tjetër. Prandaj kjo është jetë shumë e rëndësishme. Këto ditë të cilat neve i kalojmë, këto ditë në të cilat neve na i fali Allahu xhelle shanu, këto momente jetë të cilat neve na i dha dhurat i madhi Zot, pa dyshim kanë një rëndësi të veçantë çdo minutë, çdo sekondë, çdo moment jetës sonë. Sot ne kemi punë, nuk ka llogari, ndërsa nesër do të ketë llogari e nuk ka më punë. Wa tilkumul jannatu urithtumuha bima kuntum ta'malun. Allahu xhalla xhelaluhu Kur'anin famlart na e tha qartazi, jo në një vend po në shumë vende në Kur'an. E tha, ky është xheneti. Kur t'ju thuhet banorëve të xhenetit që do të hyjnë në xhenetet e begata, xhenetet e përjetësisë, ky është xheneti, të cilin e përgatiti Allahu xhelleshanu dhe ju a shpërbleu juve për çfarë? Për atë që punut ju, pra, si shpërblim për veprat edhe për punët që ju i bët. Ka qenë dikush një person i cili fali 2 rekat namaz. Fali 2 rekat namaz në natyrë dhe aty pranë ishte një pemë. Pas i fali 2 rekat me endje dhe me kënaqësinë e shpirtit mbështetet pak në trungun e pemës dhe e merr kotja dhe e merr gjumi. Në gjumë dikush i fletë dhe i thotë, ja mundsoj Allahu xhelle xhelalu, siç përmend dietari Ibn Qudamet el-Maqdisi. Thotë dikush, thotë i del në ëndër dhe i thotë, o robi Allahut, thotë, shtyu pak më tutje, thotë, se këtu prehe mund ishte një varr. Ato dy rekate, thot, që i fale për Allahun xhelle xhelaluhu, janë më të dashura për ne, thot, se sa e gjithë dynjaja që kante. Sepse juve, thot, që jeni në atë botë, keni në dorë të punoni dhe nuk dini. Kurse neve që kemi kalun këtë botë në botën e varrit, dim shumë, po i shofim realitetin e gjërave dhe na është hap perdja. Kemi parë botën e gajbit dhe të fshesis, por se nuk punojmë dot. Juve keni mundësi që të punoni, por nuk dini, nuk keni sigurin, nuk keni bindjen e duhur tek Allahu xhelle xhelalu, akoma nuk i keni parë gjërat tamam me sy, ndërsa neve i kemi parë gjërat, kemi shumë dije, shumë informacion, por se nuk kemi më mundësi, se është shkëput mundësia që neve të punojmë. Sot neve kemi në dorë që të mbjellim edhe të bëjmë pra veprat e mira me cilat do të gëzojmë ditën që do të dalim për para Zotit tonë Allahu xhelle xhelaluhu. Mutarref ibn Abdillah ishte njëri devotshëm, njëri mirë, njëri dishëm. E ndriti Allahu xhelle xhelaluhu këtë njëri me dritën e diturisë dhe dritën e shpalljes hyjnore. Allahu xhelle xhelaluhu e ngriti në gradët e larta, siç ngriti shumë prej njerëzve të dishëm të Islamit, të cilët janë pishtar, ndriçues dhe janë udhëzuesit e ummetit në çdo kohë, qoftë ajo e mirë, qoftë ajo kohë sprove apo trazie. E kushdo që udhëzohet me ta do të udhëzohet edhe do të jetë në rrugën e mbarë me lejnë Allahu xhelle xhelaluhu. E kushdo që devijon, e kushdo që nuk ndjek ata që janë më dishmit që i ndriti Zoti xhelle xhelaluhu, pa dyshim ai nuk do të jetë kur pra i qartë dhe nuk do të jetë kur në rrugën e duhur, pra në rrugën që kërkon Allahu xhelle xhelaluhu. I vin disa njerëz devijuar që ta blejnë, që ta afrojnë pra me ofertat e pista, dhe i thonë që ti ke mundësin pra që të bësh këtë, dhe i ofrojnë edhe i ofrojnë, deri sa i e përgjigje dhe pristin për ti përgjigje pozitive, që ti përgjigjej atyre devijimeve tyre. Atëherë i thotë, o njerëz, thotë,
U mendova, thot, në ofertën e juaj. E thot, po mdel llogaria, thot, kështu siç po ju them. Unë, thot, sikur të kisha dy jetë, sikur të kisha dy nefse, dy shpirtra, sikur të kisha dy, thot, njërën, thot, po e veja në shërbim të ofertës të uj, e nëse do të dilte në regull, ajo, thot, atëhere, edhe të dyton janë bashkangjisja asaj. E nësa ajo, thot, nuk do dilte në regull oferta juaj edhe do t'ishte në humbje, nuk do kishte sukses tek Allahu Xhelleshanuhu, e do t'ishte diçka pra që do të dëshprohet njeriu në këtë jetë edhe në jetën tjetër, atëherë le të shkote dom ajo se kisha tjetrën. Por se thot mu llogaria më del, thot, se kam vetëm një shpirt edhe vetëm një jetë. Wallahi, thot, la u garri rubiha, wallahi, la u garri rubiha. Nuk mund të rezikoj, thot, edhe nuk mund të aqoj dëm, thot, këtë jetë, ka të çmuar që më fali mu Allahu Gjelle Gjelalu. Prandaj, i drejtojmë gjdo kujtë edhe i thëmë, ja men ba'a kulle shej in bila shej, o ja men ishtera la shej e bi kulli shej, inë ma hije në nefsun wahida. O ti që bleve gjithçka, o ti që bleve asgjë duke shit gjithçka tatën, o ti që shite gjithçka edhe morën në këmbim të saj asgjë, me të vërtet është vetëm një jetë. Vetëm një jetë kemi. Në momentin që vdes njeriu dhe shkëputet pas sa jetë, pra shkëputet nga kjo jetë edhe shkon për një jetën e përtejme, pra atëhere vlezër, janë mbyllë gjithë kapitujt edhe gjithë librat, e nuk kam më këthim pas, lumë për atë cilin e mbushi jetën me veprat mira. E xheneti që premtoj Allahu Xhelle Xhelalu u përjetësia, nuk fitohet duke nejtë kotë, nuk fitohet duke humë kohën, nuk fitohet duke që kohën në mëkat edhe në epshe edhe në ignoranca, nuk fitohet duke yhyn hak njerëzimit, nuk fitohet duke bo zullume edhe padrejtësi, nuk fitohet duke mos qenë rregull me Allahun Xheleshanu, duke hidhru Zotin orë minut edhe çdo sekondë edhe nuk kalo dita, pa qenë pra Allahu Xhelle Xhelaluhu hidhru me ty Zotin arujt. Ka qenë një djalë i ri, Rabia ibn Kab El Eslami, i shërbet e profetit alayhi salatu wa salam me gjithë shpirt edhe me gjithë zemër. E kishte gjën më të bukur dhe gjën më të mirë, kush nuk do ta kishte ai që e beson Muhammed Mustafa alayhi salatu wa salam. Këtë njëri që ngriti Allahu, këtë njëri që dashuria për te është dashuri për Allahun, dashuria për te të fut në xhenetet e begata, dashuria për te të ndriçon këtë jetë edhe jetën tjetër. Kush nuk do t'ja bote me dëshirë dhe me shpirt shërbimin këtij njeriu kaq të madh. E një dit, a i rinte pra dhe natën, i rinte tek dera e shpis, se mos profeti alayhi salatu selam zgjoj natën e kishte nevoj për diçka. Madje thot mundet, thot natën i duhet pakuje, unë jam marrë, thot atë enën, jam mbush tek pusi, edhe ja afroj profetit alayhi salatu selam, vetëm që mos lodhet edhe mos mundohet i dërguar i Allahut, edhe bote për hatër të Allahut Xheleshanu me kënajsi. Ishte i vogël, djali i ri. Një ditë duke pa për kushtimin e ti edhe zellin e ti, profeti alayhi salatu selam i thot, o Rebija, thot, o Rebija, thot, do të mja shpërbly i dërgu me Allahut. Gjithmon kush i bote mira ja shpërblete, kush i bote i diçkat mira ju mundote që t'ja kompesote dhe mundote mja këthy prap me një të mirë. Gjithmon u mundote me këthy të mirën me më të mirë akoma, profeti alayhi salatu selam. Pra ndaj thot, a i cili, thot, ju bën juve një të mirë, thot, mundoni që edhe juve, thot, t'ja ktheni me të mirë. Edhe t'jep një edhe juve një të mirë, një dhurat, apo një vepër të mirë, apo një shërbim, apo diçka tjetër. Sepse duke i bërë këto vepra shtohet edhe dashuria midis muslimanve. Atëheri, thot, o Rebija, thot, më kërko, thot, kërko, kërko diçka, thot, se do t'a japi i dërgumi Allahut, sallallahu aleyhi wasallam. Ishte pyetje edhe ishte moment që e gjeti Rebijan pa përgatit. Ishte ofertë shumë e madhe nga një njeri shumë i madh, i cili nuk tallet me njerëzit, po i cili don që t'i japi atë që e kërkojnë momenti që thotë kërkon. Atëherë i thotë, ja Resul Allah, o i dërguari i Allahut, a më pret, thotë, pak sa të mendohem, thotë. I thotë profeti sallallahu alejhi wasallam, po, thotë, mendohu, thotë. Shkon mendohet edhe mendohet edhe pastaj i vjen profetit alayhi salatu wassalam edhe i thotë, o i dërguari i Allahut, një fëmijë ju hapën dyrët e mirësisë, mund t'i kërkote gjithçka profetit alayhi salatu wassalam, prej pasurive të dynjas, prej mirësive të kësaj jete, prej pozicione, mund t'i kërkote gjithçka pra për jetën e tij. I thotë, ja Resul Allah,
es'aluka murafaqataka fil jannah. O i dërguari Allahut, me gjithë sa kishte shërby profetin alayhi salatu wassalam këtë jetë, nuk ishte lodh nga shërbimi i tij, pa ai kishte kënaqësi dhe sa më shumë i shërbeta atij njeriu të madh, atij njeriu të lartë, aq më shumë ju shtohet dashuria për ta. Thotë Enes ibn Maliku, thotë 10 vjet thotë i kam shërby profetit alayhi salatu wassalam. I herë thotë nuk më ka thonë për i gjë që e kam vepruar pse e veprove ose për i gjë që s'e kam bëu pse s'e veprove. E kur e shifsha thot ftyrën e tij, thot ai ishte si dielli ose si hëna që vezullohet, thot si hëna e plot. Madje thot ishte më bukur thot se sa hëna e plot dikush prej sahabëve radiallahu anhum, Zoti qoftë i kënaqur me ta. E ai ishte kënaqur me shërbimin ndaj profetit alayhi salatu wassalam. E dashuria që kishte për profetin alayhi salatu wassalam i thot: "O i dërguari i Allahut, me kuptimin që kjo jetë nuk ka kuptim, nuk ka vlerë, çdo që të kërkoj unë këtu, ajo që ka vlerë është ai reti." I thot, kërkoj, thot, që të jemi bashkë edhe në xhenet, i dërguar i Allahut. E profeti alayhi salatu selam mahnitet nga kërkesa e këtij djaloshi të vogël. Thot, është shumë i vogël, madje thot, mbase ka pas ndaj diçka tjetër për të kërkuar, po i vjezor duke qenë edhe duke pa pozicionin e profetit alayhi salatu selam. I thot, e u e gajre dhalik, më zval kena i kërkes tjetër përveç kësaj, që me nxjerr nga sikletja dhe me liru fëmijën. I thot, la, thot, hu e dhak, kjo është, thot, e i dërgumi Allahut, as i kërkes tjetër nuk kam. Atëherë profeti alayhi salatu selam, kur shef këm gulljen, i tregon një sekret shumë madh, edhe i tregon diçka pra të cilën neve duhet ta kemi parasysh. Fa inni ala nafsika bi kathrati sujud, më ndihmo mua o rëbia, thot, për vetveten tënde, për para Allahut Xheleshanu kur dalim, duke i shtu seçdet në këtë jetë, pra duke shtu namazin edhe veprat e mira. Mereni si regull, vlezër të nderuar edhe motra muslimane, Xheneti fitohet me veprat e mira, Xheneti fitohet me pun, nuk fitohet duke mos punu, ose duke qenë njëri pra që bë pun të këqia, ose duke qenë njëri i cili e qokon në domë dhe e shpërfil kohën, pa pas asi lloj ndikimi pozitiv edhe asi lloj ndikimi të mirë, pra qoftë tek vetvetja jote, qoftë tek familja, qoftë tek njerëzit që të rrethojnë ty. E mbas kësaj, siç tregojnë ata cilët e kanë tregu hadithin e profetit alayhi salatu selam këtë ngjarje, thotë e shifshim rëbijën, thotë ose në ruku ose në sejdë, dhe thot me porosin e profetit alayhi salatu wassalam. Sa'd ibn Abi Waqqas, daja i profetit alayhi salatu wassalam, me të krenoi dërguari i Allahut dhe thoshte, ky është daja im, thot, le të më tregoj dikush kush është daja i tij. Imagjino sa e lavdrohte Sa'd ibn Abi Waqqas. Një ditë i vjen profetit alayhi salatu wassalam dhe i thot, ja Resulallahu, i dërguari i Allahut, ud'u Allah li an yaj'alani mustajab ad-da'wa. O i dërguari Allahut, lutju Zotit për mua, që ai të më mundsoj pra mua që të jem prej atyre që i përgjigjet lutja, që të kenë lutjet përgjigjur tek Allahu Xheleshanu. Imagjino me pas duat pranume tek Allahu Xheleshanu, sa herë që ti lutesh Zotit, Zoti i përgjigjet lutjes tate. E me duan e profetit alayhi salatu wassalam, gjithçka është e mundshme dhe gjithçka është e arritshme. E profeti alayhi salatu wassalam i tregon një parim Sadit, i tregon një parim edhe atyre që ishin prezent duke i fol dajes ti. I thot, e tib me të ameke ja Sad të kun mustegjabet dua. A don thot që Allahu Xheleshanu ti pranoj lutjet e tuja? Atëhere thot, shif thot edhe kujdesu për ushimin tënd që të hash vetëm ushimin e mirë edhe vetëm ushimin halal, që të ushqesh vetën tate dhe familjen tate me halal, sepse atëherë thot Allahu Xheleshanu do të pranoj duan. Sikur me dashme i thon profeti alayhi salatu wassalam, që nëse ti do të punosh haramin, nëse ti do të ushqesh me haramin, nëse ti do të bëhesh pjesë e haramit, pra do ta çosh haramin ke shtëpia jote, edhe ti do të bëhesh pjesë e haramit, atëherë ç'a pret ti se kjo të pengo me të pranuar lutja tek Allahu Xheleshanu? Ai i cili i kërkon Allahut edhe i lyp Allahut me gjithë shpirtin që t'i fali xhenetin, ai i cili kërkon Allahut me gjithë shpirt që t'i fali mëkatin, ai i cili kërkon Allahut xhelle xhelalu me gjithë shpirt që t'i pranoj lutjet edhe duat edhe t'i japi mirësitë e kësaj jete edhe jetës tjetër, e ta ruaj nga dënimi edhe hidhrimi Allahut xheleshanu dhe nga xhenemi. Nuk duhet vetëm të ngeli ke duaja, duaja është shumë e rëndësishme, po duhet
edhe veprat të cilat pra e vërtetojnë, edhe cilat e shtyn duan, pra edhe ndimojnë duan që tjetë e pranume të kallahu gjëlle gjelaluhu. Këtë gjë nuk e themun, këtë gjë e tha Allahu gjëlle gjelalu në kuranin famlar, innehum kanu jusari une fil khajrati, o jede une na rëgaben wa rëheba, me dëvërtet, ata pra njerëzit e daluar edhe njerëzit e dashur të Allahu gjëlle gjelalu, profetet e ti të mdhej gjigandët e njerëzimit, nuk ishin vetëm ata cilët bënin lutje me frike dhe me shpres të kallahu gjëlle gjelalu hu, por se ishin të tilë ju sari unë e fil kajrati, për para se të shkoshin ke lutja, i kishin bo dë gjithë veprat e mira, nëzitonin për veprat mira, as i herë nuk u lodhnin, madje të regon Allahu gjëlle gjelalu hu në kuranin famlartë për profetin Zekeria dhe thotë, a i lutet Allahu Gjeleshanu dhe i thot, Rabbi hebili mille dun ke dhurrijet në tajibe. O, Zot, të lutem, të mjapësh trashgjimtare dhe të mjapësh pasardhës mua të hajrit. Të mjapësh sa nuk ishte fmi dhe i lutet Allahu Gjeleshanu t'i api fmi. E Zot i bën mrekulline dhe i jep ati një fmi në mosh të thyër pra, në mosh shumë të thyër. Por se shisa bukur të regon kuranin famlartë me namësu edhe neve, Allahu Gjeleshanu me këto shembuj të mdhenjë, edhe ka ishtë bukur edhe ka ishtë ishëm, thot, fena dhe të hul me la i ketu e hua ka i mu një salli filmi hrab, i erdi përgjigja për Allahu Gjeleshanu, ju pranu lutja, i erdi përgjigja, kur zbrisin engjut edhe vin engjut që ta përgzojnë, ku e gjetëm, ku ishta, ja më zvalli ishte ullë në brekt lumit, duke nejt aty dhe duke u knaq me freskin e gurgullimës të lumit, diçka që nuk është ndalume, është e lejume, a më zvalli ishte ullë aty në kopsh duke i futi së gjumë, a më zvalli ishte duke bo diçka, qa ishte duke bo? Ishte duke u falë akoma në mihrapra, a ju lusta Allahu Gjeleshanu edhe nuk soste deri ke lutja, por a i vazhdon të veprat e mira falej edhe falej edhe adhuron të Allahu Gjeleshanu, ishte në shërbim të vetë vetës ti, me halalin ishte në shërbim të njerëzimit edhe të komunitetit, ishte në shërbim pra të çdo veprat mirë edhe të ishte i dobishëm me lejnë Allahu Gjeleshanu hum. Allahu Gjelle Gjelaluhu e porositi profetin e ti sallallahu aleyhi wasallam, wa'bud rabbeke hatta jetije kel jekin, dhe ti adhuroje zotin ton deri sa të dvi ty vdekja, deri sa të dvi pra siguria jekin, pra e ka kuptimin si që thonë djetarët e islamit për vdekjen, jo si që thotë dikush që adhuroje Allahu Gjeleshanu deri sa të dvi ty siguria, ta shi thu, unë jam i sigur të njof Allahu, në njof shumë mire, disë si është puna fesë dhe nuk kam më nevoj me bo adhurimi. Jo, nuk e ka kuptu këshu as profetit alihi salatu e selam, edhe as njerëzit e dishëm, as shok të ti pra dhe gjithë djetarët e islamit, deri në momentin që vjen vdekja pra njeriu duhet jetë i lidh me adhurimin. Dhe adhurim është falja, adhurim është shërbimin dhe njerëzve, adhurim është çdo vepër e mirë, pra çdo vepër e mirë e cila e kënaq Allahun xhelle xhelaluhu, e lut Zotin të na fali dhe të na mëshiroj. Amin. O Zot, na i pranon e veprat e mira dhe adhurimet tona. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqina wal udwana illa ala adh-dhalimin, wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi lamin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, i madhi Zot Allahu Jalla Jalaluhu kur e hapi xhenetin dhe kur i hapi dyert e xhenetit, i hapi për të gjithë ata të cilët dëshirojnë që të bëhen prej banorëve të xhenetit. Për të gjithë ata të cilët duan të jenë njerëz pra që jetojnë me dinjitet, edhe me fisnikri edhe me ndershmërinë këtë jetë dhe duan mirësinë në jetën tjetër tek Allahu xhelle xhelaluhu. E nuk vuri kriter as pozitën edhe as pasurinë. Madje do të gjeni në tekstet fetare të hadithet e profetit alehi salatu e selam, se ata cilët kanë qenë njërës dëvarëfër, shumë prej tyre do të hynë për para në gjenet, se sa shumë prej të pasurve ose sa të pasurit qindra vjetë pra do të hynë gjenet, pse se nuk kanë logari, se s'kanë pas pasuri pra të kjo pjesë, logaria do të jetë shumë e imë të këtë pasurit. Atëhere vla imë,
kushdo qoftë e ka mundësinë që t'i bëj veprat e mira, nuk është nevoja të kesh milionat që të bësh vepër mirë. Nuk është nevoja që të kesh në dorë shumë pozicione dhe të kesh të komandosh njerëzit që t'jesh njëri vepër mirë. Edhe vetë, vetë vetja po t'jesh, nuk ke në dorë vetëm se vetën tate. Ke mundësi që t'jesh vepër mirë, se veprat e mira janë shumë dhe nuk numrohen. Tregohet se në kohën e Sultan Sulejmanit, Zoti e mëshiroft, kur ka dash të ndërtoj xhamin Sulejmanie që i ka vënë edhe emrin e vetë, ky njeri i mirë dhe i devotshëm, ajo që tregohet sot që tregojnë njerëzit në për filma është vetëm shumë pak nga historia e madhe e këti njeriu të madhë, këti njeriu me gjithë pushtetin që kishte, njeriu me i fuqishëm i botës në kohën e ti, ishte njeri i devotshëm edhe njeri i përkushtuar ndaj Allahu Xhelle Xhelaluhu. Nuk është historia e ti histori grash edhe histori korrupsioni edhe histori si që mund të tregoj dikush me bo historin sa më interesante dhe me ilon njerëzit mas ekraneve. Vlezër të nderuar, në momentin që do me ndërtu xhamin Sulejmanie dhe buxheti i shtetit nuk numrohej, ishte pa fund, pa esa perandoria e botës në atë kohë, superfuqia e botës në atë kohë. Ky person nuk e ndërton xhamin me pasurinë dhe me buxhetin e shtetit, por donta ta bëj xhamin nga buxheti i tij dhe nga pasuria e tij personale, që ta kishte veprën e tij pra tek Allahu Xhelle Xhelaluhu. Në momentin që zgjat ndërtimi i xhamisë dhe zgjat deri sa ta bëj me fondet e tij personale, pra me pasurinë e tij personale, në momentin që mbyllet xhamia, falenderon Allahun Xhelle Xhelaluhu shumë edhe me përkushtim thotë: "O Zot, ty të falenderoj që ma mundsove ta ngrej një vepër kaq të madhe." Ai i cili e ka parë xhamin Sulejmanie sot e kësaj dite që është ekzistuese, mbas gati 500 vjet, 400 e ca vjet, e kupton edhe shef madhështinë e këtij objekti, edhe bukurinë, edhe kujdesin që ka treguar ndërtuesi i saj për të. Atëherë në ëndër i bëhet edhe i del që dikush i thot që Allahu Xhelleshanuhu ty thot ta pranoj këtë vepër, por se bashkë me ty ka marrë shpërblime dhe një filan plak, e jep edhe emrin e saj, edhe jep karakteristikat e saja, edhe shpërblimin e keni të dy, së bashku pranë në ndërtimin e xhamis, derisa i del gjumi edhe mahnitet shumë edhe çuditet si ka mundësi, përse duhet këtë marë pjesë në shpërblim si pas ëndrës pra ose si pas kësa indicje që i vite ati, edhe kërkon plakën derisa e gjenë se kush ishte dhe thërrasin. I thotë onë nën, thotë, unë nuk e di se si është historia jote, thot jam kujdes, thot me sinqeritet dhe me shpirt që ta kem këtë vepër kja Allahu, për shpirtin tim se gjithë do largohemi dhe do ngelet vepra, është vepra ju që të ngren tek Allahu Xhelleshanu. Thot, si ka mundësi, thot, se mu, thot, më sinjalizohet edhe më vjen, thot, një indicje, thot, në ndër, se ti kesh problem bashkë me mu, ke xhamia, thot, si është historia jote. I thot, wallahi, thot, unë kam qenë, ose jam, thot, plak e varfër, nuk jam e pasur, si që keti pasurie dhe si që ke pushtet madhë. Një ditë, thot, e kaloja këtu, thot, më thonë që këtu do ndërtohet një xhami për izat Allahut, për Allahun Xhelleshanuhu, e më mbush zemra plot, e pash, thot, si xhami e madhe dhe thash, sa të kemë mundësi edhe unë do të kontriboj të kjo xhami, e aq pak lek sa kisha, aq pak pra pasuri sa kisha, u mundova me blesi me thonë 2-3 tulla dhe i lash aty pa fol me njëri fare, aty të grupi ose të grumbulli i tulla dhe aty, edhe u largova, thot. I thot, si ka mundësi, thot, ti thot me 3 tulla, me këtë lek ka ishtë voglë, thot, e tjesh me mu, thot, në shpërblim të këgjamia, i thot, po pse që ditesh e Sulejman, thot. Vallahi, thot, si kur unë të kisha sa pasuria që ketje, edhe unë kisha për ta hudhë në rrugë të Allahu Xhelle Xhelalu, ti e di shumë mirë se kjo gjë nuk është me mundësi, kjo gjë është me njetë edhe është me qëllim, qëllimi edhe njetë është shumë i rëndësishëm tek Allahu Xhelle Xhelalu. Kur e shef devotshmërinë edhe këmbguljen edhe zellin e kësaj plake, dhe vjetër i thot atyre shërptorve që kishte bëni gati, thot, tre qese me flori, thot, ja japim plakës, sepse që ka njëri i devotshëm, thot, ta nderojmë, thot, e të japim dhurata këti njëri ju dashur të Allahu Xhelleshanu. I thot, shiko, thot, o Sulejman i madhërishëm, thot, shiko, thot, unë, thot, me të vërtet, thot, ka ardhi koj që jam plak, e për çam hynë punë floritë? Te Allahu Xhelle Xhelalu do shkojmë kështu që thot, ato flori thot çoj diku tjetër që kanë më shumë nevojë se sa unë, thot, edhe kanë jetën përpara dhe largohet plaka me devotshmërinë e saj.
vlezër të nderuar, nuk e thash këtë histori vetëm se me tregu që Allahu Xhelle Xhelalu shef zemrën dhe shef niyetin. Allahu Xhelle Xhelalu shef mundësitë e gjithë secilit prej nesh. Mundet, thot profeti alayhi salatu wassalam, vogël nga dikush me niyetin e madh, t'ia kaloj një veprë të madhe nga dikush tjetër, por ka çaluke niyeti dhe ke qëllimi. E kjo është e qartë tek tekstet e kësaj feje të madhe, pra tek hadithet e profetit alayhi salatu wassalam. Në përfundim të hutbes time, desha t'ju them se në këtë moment që neve po flasim, ka dy raste të cilat na janë parashtru neve. Është një motër muslimane e cila është në gjendje shumë të rëndë spital, është edhe një vlla musliman që është në gjendje shumë të rëndë spital. E neve të afërmit e këtyre na kërkojnë dua dhe lutje. E neve me lejen e Allahut Xhelle Xhelaluhu është gjëja më e pakët që mund të bëjmë pra për njëri tjetrin lutja. Megjithëse ato nuk janë prezent, unë jam i bindur se duaja dhe lutja ka një forcë të madhe, madje ka një mirësi shumë të madhe, se profeti alayhi salatu wasalam na thot, kush lutet për vllajin ose për motrën e tij në mos prezencë, pra pas shpinës tij pa e ditë ai, Allahu Xhelle Xhelaluhu cakton engjël që thot, edhe ty të dhënë Allahu si që lutesh për vlajnë tatë ose për motrën tatë. Pra ndaj, me sinceritet i drejtojemi Allahu Xhelle Xhelaluhu dhe i themi, o Zoti ynë, ti që dëgjon edhe shikon, ti që din më smirit fshetën edhe dukshme në tonë, o Allah, të lutemi ty për vlezrit edhe për motra tona, për dëgjitha ta cilët kanë nevojnë këto momente, ti që lirosh nga halët edhe nga sikletet, o Zotat ta cilët janë shmu të smur shëroj, ti e shëruesi, o Zot ty të lutemi, o Allah, ata cilët kanë borgje dhe kanë halë dhe kanë probleme, ti mundsoja që ti shlyen borgje, ti e furnizuesi, ti e që hapë riskun edhe mirësin, o Allah, ata cilët janë pa udhëzumë, Allah udhëzoj për tek më e mira, ndorën tënde është udhëzimi, tek ti kemi shpresat, edhe prej teje presim përgjigjen. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghyi. Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Zoti ju shpërbleft dhe Zoti ju nderoj.